Sot, në sheshin Skënderbeu, ne nuk kemi shtatorën e bronzit të diktatorit stalinist, por paranesh qëndron shtatorja e gjallë e diktatorit Edi Rama, pasardhësit të blokmenve hoxhist, që një lloj si diktatori tjetër ka përqendruar pushtet në duart e tij, të gjithë pushtetet në duart e tij, dhe që don një Shqipëri pa opozit, dhe që vjedh qytetarët shqiptar, vret shpresën e tyre më shumë se askush tjetër në historinë tonë kombëtare. Gjatë sundimit 10 vjeçar të tij, sikur ndonjëherë më parë, 1 milion shqiptar u larguan nga Shqipëria dhe integrimi europian i vendit u shtrua në një horizont që largohet çdo vit e më shumë nga shqiptar. Por sot kjo ditë për ju, për shqiptar, është ditë besimi dhe guximi.